Mr. President, this is your Nobelin nuk e fitoi, por pa një çmim për paqe nuk mbeti. a beautiful medal for you that you can wear. Atë, bashk me një medalje, Donald Trumpit i ndau FIFA të premtë. Si motivacion për këtë veprim të befasishëm të shtëpisë botërore të futbollit, ishte kontributi i presidentit amerikan për paqen nëpër botë. Megjithatë, vendimi që u bë i ditur në ditën e hedhjes së shortit për Kupën e Botës 2026 u kritikua rrep. Vërejtja e parë ishte se zgjedhja e Trump si fitues i këtij çmimi është politizim i futbollit. E dyta thot se ajo çfarë bëri shefi i FIFA-s, Gianni Infantino, del kundër traditave të organizatës e cila zakonisht fokusohet vetëm në sport. Kritika e tretë pati të bëjë me mungesën e transparencës publike për procesin e përzgjedhjes. Nuk u bë e ditur se kush ishin kandidatët, kush votoi dhe cilat ishin kriteret specifike për ndarjen e çmimit. Sidoqoftë, Trump, i cili ka kërkuar pa nguruar Nobelin për paqe të 2025-s me pretendimin se i ndali 6 a 7 luftra në botë, u ndje mirë që e nderoi FIFA, ndërsa nuk e la pa u lasdruar pak me këtë rast. Thank you very much. E po faleminderit shumë. Kjo me të vërtet që është një nga nderimet më të mëdha të jetës sime. Dhe për te çmimeve, Gianni dhe unë po diskutonim këtë. Ne kemi shpëtuar miliona e miliona jetë. Trump nuk harroi që edhe me këtë rast ta kritikoi paraardhësin e tij Joe Biden, për të cilin tha se jo që nuk ndali luftra, por e rrezikoi edhe vet Amerikën. The world is a safer place now. Bota tani është një vend më i sigurt. Një vit më parë, Shteteve të Bashkuara nuk po i shkonin punët shumë mirë, dhe tani mund të them se na shohin si vend më hot kudoqoftë në botë. Teksa u kthye nga politika globale ka futbolli, ai e pranoi që Shtetet e Bashkuara kanë gjasa të imënta për ta fituar botrorin. Vendi i tij ndodhet në një grup me Australinë e Paraguayin, ndërsa mund të ndeshet edhe me Kosovën nëse kjo e fundit fiton në play-off. Botrori 2026 mbahet në Amerikë, Kanada e Meksik nga 11 qershori deri më 19 korrik. Trump tha se ngjarja që do ta organizojnë këto shtete do të jetë diçka që bota s'e ka përjetuar kurrë më parë.